Dhjetra familje në fush Bulqiz kanë shkruar një peticion drejtuar kryeministrit, ministrit të mjedisit dhe atij të rendit për të ndaluar atë që ata e quajnë shkatrimin e pyllit. Në mbrojtje të banorëve ka dalë edhe Partia Demokratike. Dhjetra familje në fush Bulqiz kanë nënshkruar një peticion drejtuar kryeministrit, ministrit të mjedisit dhe atij të rendit për të ndaluar atë që ata e quajnë shkatërimin e pyllit. Por deri më tani nuk ka patur ende asnjë reagim, ndërkohë që individët presin pyjet në mënyrë të vazhdueshme duke krijuar një katastrofë natyrore. Pjesimi më i madh i këtij komuniteti në zonën e fush Bulqizës është ujit vadis edhe ujit e pishëm e kemi lart në pije. Në qoftë se ky pyll shkatërohet, bëhet Zera, atëherë nuk kemi as ujë pishme, as ujë fëdishme. Lutemi shtetit të qeverisë, si të bashkohen me ne, të mbrojmë malin, të mbrojmë pyjet. Në mbrojtje të banorve ka dalë edhe Partia Demokratike. Përfaqësuesit e saj kanë bërë apel qeverisë që të marrin masa për këtë situatë. Kjo është ndër të pakta të raste kur banorët protestojnë për dëmtimin ndaj hapësirave publike. Prokuroria e Fierit pas shumë hetimeve ka dalë në përfundimin se ish zëvendësdrejtoria e përgjithshme e doganave është truri i gjithë skemës së shmangjes së akcizës së karburanteve, e cila i ka kushtuar shtetit një dëm prej 2 milion eurosh. Ish zëvendësdrejtoria e përgjithshme e doganave është truri i gjithë skemës së shmangjes së akcizës së karburanteve, e cila i kushtoi shtetit një dëm prej 2 milion eurosh. Kjo sipas hetimeve të prokurorisë së Fierit, të cilat konfirmojnë se ish zyrtarja e doganave ndikoi me postin e saj që në sistemin e magazinave doganore të figuronte sasia 4.4 milion litra naftë virgin, pavarësisht se ajo nuk ishte aty. Sipas organit të akuzës, nëpërmjet urdhrave verbal, Lula Njebza ndikoi në shpërdorimin e detyrës së disa prej punonjësve të doganës, të cilët ranë në pranga. Veprimet e saj nisën që me flet garancitë e sasisë së naftës për një kompani private që lidhet me administratorin Etea Construction e Petrol, Adrian Gjillari, i shpallur në kërkim ndërkombëtar. Njebza deklaroi për hetuesit se nuk e njeh Gjillarin, por prova tregojnë të kundërtën. Ajo kishte komunikime të vazhdueshme me ta në kohën kur u bë lëvizja fiktive e naftës. Madje në të gjitha regjistrat doganor nafta bruto rezultonte se ishte transportuar në ballsh brenda 6 ditësh nëpërmjet 257 udhëtimeve, çka për hetuesit është e pamundur. Sipas verifikimeve, Njebza kërkoi nga njëri prej punonjësve të akcizës të regjistronte magazinën e naftës në 5 cisterna rreth 2.470.000 dollar, por realisht ishte lënë vetëm një shumë prej 400.000 dollarësh. Krahas garancive fiktive dyshohet se gjithë kjo sasi nafte bruto jo vetëm që nuk ishte magazinuar në ballsh për të përpunuar, por ajo u hodh përshitje në treg në qindra pika karburantesh. Pavarësisht dëmit prej 2 milion eurosh të shkaktuar ndaj shtetit, ai për llogaritë të jetë edhe më i madh tek qytetarët, duke dëmtuar automjetet e tyre. Një ditë më parë prokuroria e Fierit lëshoi 7 urdhër arresti, ndër të cilat për 5. Gjykata e Fierit caktoi masën e sigurisë arrest në burg dhe 2 arrest shtëpie. Ky është rasti i dytë që autorët shtetëror zbulojnë skandale në të tilla për masa në tregun e karburanteve, pas atij të vitit 2011 me një vlerë prej 3.5 milion euro përmes rimbursimit të TVSH-s.